Aktorja Olta Gixhari dhe blogerja Sara Hoxha janë shoqe prej kohësh. Në foton e fundit të blogerit, shihet ajo bashkë me partnerin e saj Ledri Vules, por nuk mungoi as komenti I Oltës, ku ishte shprehur skandal. Dikësit e tyre reaguan duke pyetur këtë të fundit se a ishte me ironi apo kishin prishur marrëdhënie shoqërore. Sa e vërtetë shoqëria e tyre mbetet për të parë.